ishte një çmallje e nevojshme. Presidenti Thaçi e gjeta në top form, i bindur mbas edhe më shumë se sa kur e kam takuar më parë sa të vinte këtu, që kjo ishte një rrugë e pashmangshme për të provuar katërcifrisht përpara drejtësisë pastërtinë e plot të luftës shërimtare dhe natyrisht edhe pastërtinë e idealit të luftarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe të udhëheqësve të UÇK-së. Nuk ka shumë për të thënë, natyrisht që të gjithë ne jemi të bindur se lufta shqiptare e Kosovës nuk mund të rishkruhet dhe as nuk mund kurse si të futet në korniza tjera, sepse ajo është tani më e futur në kornizën e artë të heroizmit, sakrificave, të gjakut të dhënë dhe natyrisht edhe të gjitha përpjekjeve që kanë vijuar mëtej për Kosovën e lirë, demokratike dhe sovranë.